Në datë 13.2.2024, shtetasi Hasan Meta, 25 vjeç, banues në Shënavlash Durrësit, ka kallëzuar në polici se babai i tij ka humbur kontaktet me familjen që prej ditës së shtunë të datës 10, shkurt. Me marrjen e këtij kallëzimi nga policia e shtetit, më njëherë kanë nisur kërkimet për gjetjen e personit. Dhe në vijimësi të gjithë kërkimeve, në datë 17.2. është bërë mundur gjetja e mjetit që përdorte shtetasi Pëllu Meta në rrugën Shënavlash, sektori 1. Me njëherë është ngritur grupi posaçëm hetimor në drejtimin e prokurorisë, ku vijuan hetimet dhe kërkimet, u hodhën pistat e hetimit për këtë ngjarje, për të zbuluar motivin pse ishte zhdukur 50 vjeçari. Nga intensiteti gjithë veprimeve hetimore, u arrit të konkludonim se në datë 22 shkurt nuk kishim të bëni më me një zhdukje personi, po kishim të bëni me një krimin e rënd të vrasjes në familje. Në datë 22 shkurt, nga tërësia e gjithë veprimeve, u arrit që të gjendet edhe trupi viktimës, i cili ishte i varrosur në ambientet e brëndshme të banesës së viktimës dhe ku u krye zhvarrimi i tij, u transportua në institutin e mjekësisë ligjore dhe pas ekspertizës së mjekësisë ligjore u arrit dhe u konkludua se viktima është vrarë me armë zjarri. Veprimet hetimore vazhduan me intensitet të lartë gjatë gjithë këtij 24 orëshi të fundit dhe nga të gjithë provat e siguruara në të gjithë veprimet e timore nga ato proaktive dhe të gjithë veprimet e tjera policore, u arrit që të gjendeshin provat dhe të arrestojmë në flagrantë pjesëtarët e familjes, shtetasin Hysen Meta, 24 vjeç, shtetasen me iniciale HM, 19 vjeçe, të dy fëmijë të viktimës, të cilët kanë qenë bashkautor në këtë krim të rëndë. Dhe aktualisht ndodhen të arrestuar për veprën penale vrasja për shkak të marrëdhënieve familjare. Është arrestuar edhe djali tjetër i viktimës, shtetasi Amarildo Meta, 22 vjeç, i cili me veprimet e tij aktive kanë ndihmuar vëllain dhe motrën tjetër në fshehjen e kufomës, si dhe hetohet në gjendje të lirë edhe bashkëshorti i tij ose nëna e tre fëmijëve, Blerina Meta, 49 vjeçe, për veprën penale, veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Siç e keni parë, edhe sot, në gjithë veprimet tona hetimore, policia ka qenë fokusuar te vendi i ngjarjes, ku nga gjithë veprimet e kryera aty, nga dinamika e ndodhjes së këtij krimi, rezultoi se vrasja ka ndodhur në ambientet e brendshme të banesës, në një prej dhomave të banesës, dhe më pas trupi i viktimës është transportuar dhe varrosur në ambientet e jashtme dhe pikërisht në kasollën që ndodhej aty afër. Gjatë këtyre veprimeve në banesë është arritur të gjendet edhe një predh e armës zjarrit me të cilët ishte kryer krimi. Janë gjetur pjesë të armëve tjera të armëve zjarrit Kalashnikov, është sekuestruar municion luftarak, tesha dhe veshje të tjera që janë përdorur në kryerjen e këtij krimi, që do të gjitha këto do i nënshtrohen analizave të mëtejshme laboratorike kriminalistike. Gjithsesi, në tërësinë e gjithë veprimeve që kemi kryer, pas një pune voluminoze, u arrit që të gjendet dhe arma e krimit, pistoleta me të cilën ishte kryer kjo ngjarje, një armë zjarri model 54 në një zonë moçalore në vendin e quajtur Vaskat në afërsi të banesës së tyre. Shtetasit e përfshirë në këtë ngjarje të rëndë kanë deklaruar se motivi i vrasjes kanë qenë konfliktet e vazhdueshme familjare që kanë pasur dhe nxitja prej babait prej një periudhe kohë që vajza të fejoi me një person pa dëshirën e saj. Të gjitha materialet janë dërguar pranë prokurorisë së rrethit gjyqësor Durrës dhe vazhdojmë veprimet e tjera në mënyrë shumë intensive me qëllim që të përcaktojmë të gjithë personat e tjerë nëse ka të përfshirë, të implikuar dhe çdo rrethant të mundshme të këtij krimi.
Nga gjithë veprimet, nga gjithë veprimet e timore që janë kryer, rezulton se djali i familjes ka kryer çitjen dhe ka qenë ekzekutori kësaj ngjarje të rënd. Çfarë rolli ka pasur 90 vjeçari, e cila ka marrë përsipër dekretin? Këto janë dhe pjesë e hetimeve të mëvonshme, nuk mund t'i jap të gjitha për arsye edhe të sekretit hetimor dhe ndjeshmërisë që ka kjo ngjarje, por edhe 19 vjeçaria ka qenë e përfshirë në këtë ngjarje dhe dihet që arsyeja ka qenë konflikti që kjo dhe pjesëtarët e tjerë familjes ka pasur me babain për shkak të fejes. Si shkoi policia në këto ndryshime? Si arriti ta zbuloni nga një denoncim për zhdukje ndërkohë që përballen me një vrasje brenda 4 vjetësh? Kush ishte indicia pasi? Siç ta thash, në momentin që ne kemi marrë këtë të dhënë, këtë kallëzim, kemi pasur ngritur ndryshimet tona, u ngritën pistat hetimore, informacionet policore që ne siguruam në zonë, ku morëm të dhënat plota për viktimën, na bën të dyshonim se nuk ishte një zhdukje ose një humbje rastësishme, që të ishte person që humbiste kontaktet kaq kollaj me familjen, por patjetër që kishim të bënim ndoshta me diçka tjetër dhe në rastin konkret me një krim të rëndë siç ishte ky. A ishte një planifikuar apo ka qenë një konflikt që nisi prej një çasti? Nuk është një konflikt i çastit, është një ngjarje që të dy fëmijët e kanë menduar dhe e kanë kryer të dy së bashku. A ka personat e tjerë jashtë familjes që janë implikuar në ngjarje? Këtu vazhdojnë hetimet, siç u thash, edhe do kemi ndoshta një komunikim tjetër. Sa i përket armës së zjarrit, ishte armë me leje, pa leje? Jo. Ai s'ka qenë person që të ketë qenë autorizuar me leje, është armë pa leje dhe vetëm pjesëtar të tjerë të familjes ka qenë të totalisht në momentet e ngjarjes, ka fjalë për gjatë një vogël të tjerë. Nëse do ishin të pranishëm dhe do kishin veprime aktive, dhe ata do ishin arrestuar për këto vepra, po ne cilësova që rolet e tyre dhe gjithë pozicionin e tyre që kanë pasur në këtë ngjarje. Ne ka pranuar ekzekutorin akuzën? Po, e ka pranuar edhe ekzekutori akuzën. Janë vendosur të gjithë autorët në pozita pohuese të këtij krimi të rëndë, dhe se cili ka shpjeguar rolin e ti dhe qa ka ndodhur me të gjithë. Në ndodhë që i dolaj po mërë përsi për ashtu si kusë ka mori modra ka, pro vashtë në pori që përpeton që është ajti për ishtë që ka qëlluar, përse në herët ishte modra që përpeton që ka qëlluar, në pra, motra në momentin e parë, si që adham njoftimin dhe përshka këtë njarje sensitive, e kishte pranuar që e kam kryerun këtë krim të rënd, por hetimet e theluara, intensiteti gjithë veprimeve tona, puna e palodhure të gjithë sektorit e timit krimeve të rënda, qoi dhe në zbulimin e autorve të tjerë të përfshirë. Fakti që motra, ndoshta në momentin e parë, e mori autorsin për të larguar vëmendjen nga vëllezri, nuk bëri që ne të mos vazhdonim me të jetimet dhe të ndurim me sukses këtë jetim të vështirë.